Tani, çfar mesajji i përcjell Shqipërisë Greqia përmes kësaj proteste, zoti Spahiu? Unë mendoj që Greqia është në gjithmonë është në drejtën e vetë dhe unë mendoj shpesh herë, disa mendojnë që ne kemi urrëti për Greqinë, por nuk është ashtu. Unë do doja që politikanët shqiptarë të silleshin dhe të donin Shqipërinë aq sa e duan politikanët grek Greqinë dhe shtetat si të tyre. Unë do doja që të gjithë deputetët, kryeministrat, presidentët, kryetarët e bashkive të Shqipërisë apo ministrat të bënin po aq shumë për shqiptarët jashtë kufive, në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Turqi, në Itali, kudo, aq sa bën diplomacia greke për pakicat, për emigrantët e tyre, për diasporën e tyre,